A mund të trajtosi legislatur Dembele? Realisht e kemi pas një mazhëronë se cila ka pas një numër të ndoshta që s'ka pas praktikë kaluren që një parti apo një koalicion që ka qenë me një listë të fitoj këta numra. Edhe kjo arogancë e numrave ka bërë që t'jenë me të vërtetë Dembele dhe mos t'jenë aktiv. Ne kemi pas që mazhëronca ma shumë ka qenë mekanike se sa logjike, sepse nuk ka pas shumë nevojë të mendoj, ka punuar apo ka votuar ashtu si që ka thonë 2-3 vetë dhe ne kemë po dhe nëse marim e komplet vitin edhe në komisione, po dhe në seanca plenare kanë folë 3-4 deputet mazhëronës dhe të tjerët kanë qenë realisht vetëm numra aty. Kanë shërby si makinë votuese? Realisht përveç se kanë shërby si makinë votuese, kanë qenë me keqardhje thëmë, po kanë qenë shumë pavlefshëm në një farë forme. Unë kom qenë deputet edhe në kaluren dhe ne ja kemi humbur me këtë legislaturë, po flasë edhe në vitet para prakit, tash po jemi në 22 mars bohën 4 vitet që kjo qeveri ka marë mandatin, jemi tash po jemi vitin e fundit të qeverisës aktuale. Po është e vetë një legislaturë që një forma po tjetër i ka humba e rëndësia deputetit, sepse shojmi në komisione si trupa kryesor të kuvendit, kryesisht deputetet mazhëronës vinë vetë mekanik për të kaluar ose mos të kaluar një qëndrim politik cilën e morin nga byrot e politike të vetë vendosjes, po dhe në seancë se me keqardhje thonë... Po jo nuk i menit këto vendime nga byrot të ja? Edhe pse janë deputet... A jeni të lirë? Tash vesnalim këto njerë, zoti Berisha, edhe pse janë deputet që kanë besimin e qytetarëve, në respektoj se cilin deputet i cili ka marrë një votë qytetarëve për mua është, pavarësisht është i opozitë sa i pozitë, për mua ka vlerësimin ti maksimal, po unë konsideroj që këtyre deputetve nuk ju ka mundësu për me tregu talentin e vetë sa din dhe sa mundën me bu për qytetarë. Nuk ju ka mundësu nga mazhëronca, ne e shojmi edhe bazë veprime. Nga mazhëronca është definimi përgjithshëm kështu. Mazhëronca është një mazhëronca cila ose nga vetëvendosja cila në formë. Kush janë ata emra që kanë mundë të diktojnë? Nuk nalim me emra, po unë mendoj që nëse ka qenë një diktaturë politike në Kuvendin e Republikës Kosovës e ka qenë e sponsorizuar dhe kontroluar dhe dirigjuar nga kryeministri aktual zoti Kurti. Vetëm nga kryeministri zoti Kurti. Po ju keni qenë të lirë? Realisht Partia Demokratike, mund flas për Partinë Demokratike, unë kam qenë deputet edhe kur ishim pozitë, jam deputet edhe kur jemi opozitë, kem pas mendime ndryshme, konsiderojmë që mendime ndryshme dhe qëndrimet e ndryshme zhvillojnë vendin, jo është pluralizëm duhet të ndodhen ato, është normale se në secilin subjekt politik ka qëndrime politike që merren në organet partisë, por diskutohet për to. Fatkesisht ne kem pas që të këto kanë dalë edhe shumë semesat, komunikime tyre, nuk kanë qenë këta deputet me keqore, nuk kanë qenë pjesë asë strukturave të partisë për me morë qëndrime, edhe këtu i kanë orë dhe qëndrimet e shpesh kanë dohë, do shtë e ka një shkrimi dikuj me ledzu, edhe nuk kanë ditë edhe qëka kanë me thonë për ato. Po me që thatu nuk du me unalë të deputetet, sepse deputetet nuk janë fajtorë,